Kreu i opozitës Lulzim Basha ju tha banorëve të Kënedës në Durrës se ju ka sjell lajme të mira nga Amerika pas takimit që zhvilloi me presidentin e Shteteve të Bashkuara Donald Trump. E megjithatë sot ju shoh me sy të gëzuar e plot me shpresë. Sepse një lajm të mirë po e ndaj anë mban vendit. E pash në Amerikë. Këtë javë në Amerikë shtëpia Bardh kishte shpallur javën e zhvillimit të fuqisë punëtore. Dhe më leoni t'ju them pak fjalë se cilat janë shtyllat kryesore. Ulja e taksave. E përmendi presidenti disa herë gjatë fjalës së tij. Ulja e taksave. Investimi për stazhe për rinin. Mbështetja për biznesin e vogël. Mbështetja fermerëve amerikan. Ju duken i keni dëgjuar këto pika më përpara apo jo? Po, është programi. Do thoni ju e kopjova un Trumpin apo kopjoi Trumpi Lulbashin? Asnjëra as tjetra. Ky është modeli. Më pas Lulzim Basha ju kthye kundërshtarëve, të cilët i bëri një lloj përgjegjes për situatën e vështirë ekonomike që po kalon Shqipëria. Deri para dy javësh puthëshin e përqafoheshin, kishin bërë plan zgjedhje pa opozitën. Tani po zihen me njëri tjetrin. Jo për hallet tuaja, se kishin 4 vjet kohë të merreshin me Kënedën, me Durrësin, me gjithë Shqipërinë. Po zihen me njëri tjetrin sepse ata i bashkon dhe i ndan vetëm një gjë. Pazari. Këto dy javë të fushatës u kujtuan për denoncuar të zezat që ju të gjithë i keni hequr në shpinë. Kush e pengoi? Ilir Metën e kishte nën sqetull. Do rris çmimin e naftës. Amin thoshte Ilir Meta, ngrit kartonat. Do rris çmimin e energjisë, ngriti kartonat Ilir Meta. Të dy bashkë i bën këto menxyra. Bashkë me atë të Tezgës. Si ka ish drejtori doganave të Fatos Nanus, që është bërë tani patriot i madh. Këta tre kishin dorë. I pari dhe më i fuqishmi Edi Rama. Me këto dy paterica, me Ilir Metën e me Shpëtim Idrizin. Edi Rama nuk i bënde dot pa mbështetjen e Ilir Metës. Të dy bashkë janë përgjegjës, të dy bashkë dhe shkojnë me votë. Për kreun e PD-us, Basha kishte edhe një mesazh të veçantë. Edhe ky i treti, që thot, unë do bëj koalicion me partinë më të parë. Partia e parë, fituesja këtyre zgjedhjeve do jetë Partia Demokratike, do jetë Opozita Bashkuar. Por ne nuk do bëjmë pazar. As me SHPK-t, as me Tezgat, që e bën Shqipërinë një tepsi ku usulën si të lukonitur.